Këto pamje të publikuara nga Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ku shihen njësit speciale të ushtrisë së Serbisë janë në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, në afërsi të fshatit Banj të Zubin Potokut. Në një status në Facebook, Kryeministri ka thënë se lëvizje të ngjashme janë regjistruar edhe në fshatin Oslare të Bujanovcit. Jemi të vedishëm se forcat e armatosura të Serbisë janë duke realizuar stërvitje të rregullta dhe ato janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime të qëllimshme në afërsi të kufirit me Kosovën, jemi duke vëzhguar me kujdes se a do të përpicjen të akalojnë kufiri, tjersa edhe kjo afrim i automjeteve të tyre ushtarake nuk është normal. Ndërko ka reaguar sekretari shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes Sërbis, Nemanja Starovic, i cili ka thënë se ato patrullime ishin të regull ta. Alarmizmi i pa shërben shumë mirë qëllimit të kurtit, pasi i shpërqëndron vëmendjen nga vojtjet e popullit sërp në ngrushtin e ti të hekurt dhe përshkruan Kosovën si viktim të ndonjë pushtimi të imaginuar që nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodh kur, për të përsëritur edhe njëherë me zëtë lartë dhe qartë. Forcat e armatosura a serbe nuk kanë hyrë kur në teritorin e Kosovës pas vitit 1999 -19, dhe nuk do të hyrën kur, derisa të lejohet nga këfori, si që parashikohet në rezolutën 1244 të okobës. Ndërko këfori, ende nuk është përgjigjur lidhur me këtë qështje. Para pak ditë është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka paralajmëruar perëndimin se nëse e zgjedhin në Kosovën para Serbisë, do ta presin në momentin më të mirë të mundshëm të shfrytëzojnë rastin, duke aluduar për ndërhyrje në Kosovë.